Miq të dashur, ja ku po e fillojmë edhe një edicion të emisionit 410. Ne do të shoqërohemi së bashku në minutat në vazhdim e do të fillojmë me musafirët e mi këtu në studio. Siç e dini, tashmë që 2 javë, sot është e treta javë që po e diskutojmë një çështje që prek një temë të ndihshme do thoja unë, çështjen mbi kardiokirurgjin pediatrike, ku e kemi diskutuar edhe javë më parë, ndërsa edhe sot do të vazhdojmë ta diskutojmë pikërisht këtë çështje, apo më mirë të themi të bisedojmë rreth një projekti i cili është duke u penguar, do thoja unë, nga qeveria, më saktësisht nga Ministria e Shëndetësisë. Me mua këtu në studio janë 2 doktor, njëri është italian, ndërsa tjetri është shqiptar, dhe kanë ardhur pikërisht këtu në studio për të diskutuar më shumë rreth kësaj çështje. Me mua këtu në studio është profesor doktor Giovanni Stellin dhe doktor Besnik Abazi. Mirë se erdhët. Welcome to Kosovo. It's nice to see you here and welcome to Kosovo. Okay, I'm very happy to be here and for helping people in Kosovo, as you know, and I've been here several times and I'm very happy to deliver some important message to the population in Kosovo. Doktor, mirë se erdhe, faleminderit që je pjesë e emisionit 410. Ju falenderoj juve për ftesën, mirë se u gjejmë. Bisedën do të realizojmë gjysmë në gjuhën angleze, me qenë se doktori italian nuk e din shqipen, normalisht, dhe do të vazhdojmë me doktorin shqiptar në gjuhën shqipe, kështu që për gjithë ata që nuk e din gjuhën angleze do t'i keni titrat me përkthim poshtë ekraneve tuaja. Po e filloj fillimisht me pjesën e prezantimit, le të themi të 2 doktorëve, në këtë rast po e nisi me doktorin italian. Doctor, please, can you introduce yourself and your experience in the medical field to all the public in Kosovo? Okay, well, my name is Giovanni Stellin and I'm Italian. I graduated from the University of Padova quite a long time ago. I did my training in the United States at the Harvard University, and then eventually I worked in Australia for a couple of years. And in 1984 I returned back to Italy, where I was leading a program for treating children with a congenital heart disease since then, so quite a long time ago. Quite a long time. Doktor, ju? Në qoftë se kishit mujtë një formë prezantuese edhe ndoshta edhe na tregu pse ka lind ideja pikërisht të vini në Kosovë të investoni, me qenë se ju me gjas veproni në Zvicër me sa ide. Unë jetoj dhe punoj që 31 vite në Zvicër, me profesion jam psikiatër dhe psikoterapeut i specializuar në Zvicër dhe i subspecializuar atje. Kam një poliklinik timen që udhëheq vetë dhe i kam të punësuar atje. Ideja për të investuar në Kosovë ka qenë që shikoni se cili mërgjimtare ka një ender që të ndihmoj vendlindjes në çfarëdo mënyrë të qoftë. Pasi që kardiokirurgjia pediatrike në Kosovë nuk ekziston dhe mua më dha rasti që të investoj në këtë lëmi, desha të bëjnë një të mirë për Kosovën që këta fëmijë që lindin me defektet lindura në zemër mos shkojnë jashtë Kosovës, mos të ikun nga vendlindja, të operohen, të trajtohen jashtë Kosovës, po të trajtohen në Kosovë, në vendlindje. Fati që profesor Giovanni Stellin është i gatshëm të vijë dhe të operoj fëmijët tonë me profesor Aleksandr Frigjolla dhe doktor Bruno Mursi është si një gjashtë në loto që të fitohet për Kosovën dhe për reputacionin e Kosovës në mjekësi, pasi që në rajon nuk kemi qendër kardiokirurgjike pediatrike. Prishtina do të bëhet qendër referente për Ballkanin perëndimor, fëmijët tonë nuk do të dërgohen jashtë për operim, edhe për trajtim do të operohen në Kosovë, si dhe Kosovës do të shtohet renomeja edhe tretmanin jashtë Kosovës do të bie, kështu që edhe buxheti i Kosovës do të kursej me këtë projekt, i cili është shumë i mirëseardhur edhe projekt kombëtar për Kosovën. I cili fatkeqësisht për momentin është, le të themi, në ajër për shkak të çështjeve birokratike, le të themi kështu. Janë çështje birokratike, mirë po janë çështje të zgjidhura. Ne kemi ofruar mundësi për zgjidhjen e çështjeve, mirë po hasim në vesh të shordhën në framyre. Ne diaspora jemi ata që e bëjmë ndryshimin tani që të investojmë. Gjithnjë na thuhet. Gjë që është treguar ndër vite. Është treguar ndër vite. Edhe mbajtjen e Kosovës financiarisht, ekonomikisht, mirë po tani edhe për ndryshimin që të ecë shteti i Kosovës përpara. Ne jemi pak a shumë të zhgënjur se nuk po na marrin seriozisht. Kur investon je i mirë, kur vjen të investimi pastaj të përbuzin, nuk duhet të flasin me ty, jo duhet zbatuar kjo, jo duhet zbatuar ajo, gjitha ne e dim, ne nuk duhet asgjë të bëjmë kundra ligjit, mirë po ai ligj që ekziston, ai udhëzim administrativ që ne thojmë që është duhet të aplikohet për ne, ai mjerisht nuk po zbatohet nga organet e Ministrisë së Shëndetësisë, gjë që është për të ardhur keq. Mirë, do të vazhdoj pak me doktor Stellin, në ndërkohë do të rikthehemi prapë te kjo çështje. Doktor Stellin, tell me about the congenital heart diseases.
Well, I for think kids and this kids. is an important question. I think the spectators they need to know how many children are born in Kosovo with a heart problem. And according to the population of 1.9 million inhabitants and the birth rate, which is quite high, and in Kosovo, we can guess that between 300 and 400 children are born every year with a heart problem. So this is something that we need to face on it. And we need to operate on those children because most of them can have just a perfectly normal life. And so obviously this achievement you can achieve only with an operation. Most of them do need an operation very early in life, but another population is that you can do the operation later on. It's still in a childhood, but later on. And those are the children where we would like to concentrate at the moment, because with the operation, as I said, they're going to have a totally normal life. Rather, if they're not operated, they die very early. And this is something we need to consider. You know, we believe that every child who is born in this planet with a heart defect should have a proper access to proper cardiological and cardiosurgical care. So the aim of us, Italian, is to do our best for the children in Kosovo who require the same treatment as our children in Europe and Italy do have regularly. This is something that has become regular in the last few decades in Italy and Europe, and we should transfer our knowledge to this beautiful country, Kosovo, in order to save their children with a heart disease. It is lucky that you are willing to help not only Kosovo but the region as well, because as per my understanding and from Angelica that she explained to us, the region needs it as well. So it's going to be like, you know, it's a point where other children, not just Kosovo children. Yeah, absolutely. You know, we like to help every child in the world with a heart problem, but particularly the Italian Medical Group has really achieved fantastic goals, and we are ready to start. You see, we have the knowledge, we have the proper venue where to do the heart operation, and now we need the spark in order to start our program to save the children. There is no way that in Europe, you know, the children here who are born in Kosovo may either die or go abroad to have a heart operation with all the problems that the heart operation can. In addition, there is a population of children where we would like to get into pretty soon, where you cannot transfer. You know, it needs to be operated here. Some of them need an operation right after birth. So how can you transfer those children? It is impossible. Rather, I think we Italians are already seeking this program, you know, for save the children in Kosovo. We are willing to do that. We need your help in order to do that. It is obvious things have to be accommodated. And we have the premises, as I said, beautiful premises. Dr. Abazi is giving an incredible amount of work. Angelica Coriza, the director of the Italian Medical Group, has been working very hard in order to achieve all this goal. You know, the premises where to do the operation, and the Italian doctors who will come here not only to operate on children, but also to teach in order to have pretty soon, you know, an independent Kosovarian team which will be able to provide all the desire that are requested from this beautiful country. Exactly. Doktor, në qoftë se isha kthy në këtë pjesën e byrokracisë, sa mendon që në një tarë me shumë të afërt të zgjedhet kjo pengesë, po e quajmë pengesë nëse jo diçka tjetër? Shikoni, po mos të mendoj që do të zgjidhet ky problem, unë s'do të kisha filluar me investimin fare, edhe s'do të kisha qenë konsekvent që ky projekt të realizohet. Të gjitha projektet e mëdha kanë vështirësi të realizohen. E tha dhe profesori, nuk është çështje që vetëm t'i operojmë në fëmijën tonë dhe mos ikun fëmija nga jashtë.
jashtë Kosovë, me po është edhe që ti mësojmë mjekët e ri kosovar që pas 5 vite subspecializim për kardiokirurgji pediatrike të subspecializohen nga doktor Giovanni Stellin, dhe doktor Aleksandr Frigjolla, nga doktor Bruno Mursi, dhe të specializohen edhe në Padova dhe në San Donato Milanese, që i ka më shumë se sa 30 klinika, aty shërohet bile Silvio Berlusconi, se jo dikush tjetër. Çështja është shumë fat për Kosovën që na u dha mundësia që ne të krijojmë diçka dhe të ecim përpara për shëndetësinë kosovare. Se të flasim edhe të mos veprojmë jena mësuar mjaft. Ne duam vepra, pacienti don vepra, qytetari don vepra, pastaj të besohet. Asnjë qytetar që po i shoh, po i takojnë Kosovë nuk beson në shëndetësinë kosovare. Zero. E kemi një trend në rritje, do të thoya unë, të ikjes së mjekëve specialist nga vendi. Kjo në këtë rast, përveç që do të krijoj specialist, ekspert për një çështje të caktuar si është kardiokirurgjia pediatrike, ndihmon edhe që mjekët të qëndrojnë në vendin tonë. Për këtë është ky projekt edhe me rëndësi së veçantë, se 2 mjekë që do vinë të ne të punojnë dhe të subspecializohen, ata janë mjekë kosovar të këtuhit, ata nuk lëshojnë Kosovën, ata rrinë Kosovë, edhe janë shembuj për mjekët tjerë që të vazhdojnë në ardhje tjetër, që edhe ata të kryjnë këtë specializim, të specializohen, të punojnë dhe të mbesin në Kosovë. Në spitalin tonë do të punësohen edhe 24 personel tjetër vendor, që është e mirë edhe për ekonominë kosovare. Shërbimet, trajtimet që do bëhen të pacientët që trajtohen të ne janë për gjysmë të lira se sa në Perëndim, se sa në Istanbul, për shembull. I kem pa të fondi i sigurimeve shëndetësore se të gjitha ato janë shku me keq trajtime, një faturë fakturu 100.000, kur arë në fund dalë 200.000. Kështu që tek ne bile ato nuk ekzistojnë, është përgjysmë më lirë, plus edhe përfiton Kosova, të punësuarit kosovar, edhe fëmija kosovar. Unë me profesion jam psikiatër. Gjithnjë më bojnë pyetjen pse psikiatër investove në kardiokirurgji pediatrike. Një, që nuk është Kosovë, e dyta që fëmijët tanë të kurojnë këtu, edhe e treta është që traumatizimi i prindve. Paramendoni, prindet ju lind fëmiu i parë ose fëmiu me radhë. Gëzim më të madh nuk ka. Del mjeku nga salla thotë, ka lind fëmiu por ka një defekt në zemrës, edhe gjatë ditës mund nesër të vdes, asi është traumatizimi numër 1 për prindrit. Pastaj vjen traumatizimi numër 2, gjatë tërë kohës sa janë me prindrit, me fëmin, presin kur për ju vdes fëmia, është traumë shumë e madhe, janë të bllokuar, nuk funksionojnë, asgjë nuk funksionon. Dhe kur duhet të shkojnë jashtë Kosovë dhe të shkojnë në një vend ku nuk e njohin askënd familjes nuk e kanë që të jenë afër, është traumatizimi i dytë për ata prind. Unë po dua që traumatizimin e dytë ta hjek dhe kështu që t'ju ndihmoj bashkëvendas dhe fëmijë, asgjë tjetër. Asgjë tjetër. Është shumë e bukur kjo, shpresoj që sa më shpejt ky projekt të vjen jetë, pse jo që vendi jonë të përfitoj, edhe fëmijët tonë të përfitojnë. Shikojmë dhuratë. Kjo është diçka që është e mirë po t'ishte bërë dje. Jo sot. Sot është vonë. Ndërkohë mundet një fëmijë me na vdek. Jeta e një fëmije është shumë më e madhe se sa çdo vendim administrativ, se çdo birokraci administrative qeverisë tonë është shumë më e madhe, shumë më e rëndë. Për atë arsye e bëj edhe apel që të punohet në këtë drejtim, të arrihet një zgjidhje, të japim rrugë këtij projekti që është madhështor, nacional, kombëtar, si do ta quajmë. Mirë po, nuk është që Besnik Abazi po don të bëj emër me këtë. Besnik Abazi asgjë mos përmendet fare, vetëm le të fillon, le të funksionojë. Të thonë Besnik Abazi ka në rregull jetën, nuk kam poliklinikën time, kam investimet mia atje edhe në imobilje dhe gjitha. Mirë po, nuk është çështja që unë dua këtu të pasurohem, është çështja vetëm të ndihmoj. Asgjë më shumë, kurrë tjetër. Mirë, për i kthehem pak tek doktori. Doctor, as per my understanding, Dr. Angelica, I made Angelica a doctor, sorry about that. Angelica explained to us that there is a screening that it can detect heart diseases or congenital diseases during pregnancy. Is it going to be that in Kosovo as well, this screening, and prevent or maybe do the intervention right after the birth? Well, it is Tell me about this importance. Well, it is important. The prenatal diagnosis, it is extremely important. But before saying that, I would like to convey some important information to the spectators. Kosovo has the youngest population in Europe, and the birth rate is very high. Is 3 times of what it is in Italy, for instance. So it is obvious that the higher is the birth rate, the more children with a congenital heart disease, which is about 1 over 100 children who are born and have a congenital heart disease. So it is important also the preoperative screening, which is very easy.
is done by the cardiologist with the echocardiography, the same one that you'll do after birth, with the special probes, obviously. You can detect the heart in a fetal life as early as the 20th week of gestation. So around the 20th week of the gestation, you know exactly whether the heart has a major problem or is a fairly normal heart. Why it is important? Well, I'm not going to enter into the details of pregnancy interruption, obviously, which is certainly up to the parents, but it's important when this child comes to birth, because the team has to be prepared to assist the child to be treated with this congenital heart disease. For instance, in Italy, the University of Padova Center is one of the oldest one, and the first operation were done in the early 50s. Can you believe it? So we have a long tradition of congenital heart disease, heart operation. We did the first heart transplantation in Italy in 1985, so quite a long time ago. And the first neonate with a heart problem was transplanted in 1988. So in saying that, the screen to the patients has to be done very meticulously. And those children with congenital heart disease, soon after birth, they need some drug injection to maintain the fetal sort of a circulation. Otherwise, they die straight away. In doing that, we have time to prepare the operation and to prepare the operation a few days later. This is what we want to achieve here in Kosovo, obviously. It's not difficult, but you need obviously to start with the simple cases and then progress slowly but surely to the more complicated cases. You can save a lot of children. Yes. A lot of children, the death of birth here in Kosovo is still too high. It is unacceptable, and so we need to be prepared to achieve that goal, to treat neonates soon after birth with a complex congenital heart disease. Some of them can have a perfectly normal life. So this has to be bear in mind, We're not treating children to make a surviving for a few weeks or a few years. We do an operation in order to have a normal life for that child who will grow as bigger children than adults in a long time. So that's extremely important. And the echocardiography is a very simple device. Everybody can learn, and particularly those ladies, the women at risk for congenital heart disease need to be screened before birth in order to find out whether or not their heart is normal. And can we make a difference about the survival rate right after birth or later in life surgery? Well, it is obvious that where there is not a program for treating children with congenital heart disease, there is a natural selection. Complex congenital heart diseases that can be treated very easily and routinely in Italy and other countries around Italy do die here, unfortunately. They die here because there is not an apparatus in order to have a prenatal diagnosis, and also a team who will do soon after birth an operation. And some of them are complex operation, obviously, but the success is very easy, and the long-term results are excellent. So this has to be bear in mind. Good. My next question was about the quality of life, as you mentioned before. Yeah, it is important to understand that it's not like a time ago where children were treated like young adults. Now there is a team that needs to treat only children. When I was a young surgeon, I was dealing with the adults and with the children. And then eventually, a few years later, I just dedicated all my effort in treating with children. And there is just a team composed by cardiac surgeon, cardiologist, anesthesia, etc., devoted just to pediatric cardiac surgery. So most of the operation are complex operations, some of them, but that's a total resolution of the heart. So those children can practice sport. Some of them can practice also
competitive sports, and that's extremely important, but most of them have a totally normal life. So it is important that we need to achieve these results here in Kosovo. And we Italians are really thrilled and happy that we're here, and we are hoping to start our program as soon as possible, because now perhaps some child might die and there is no effort to do anything for it. Exactly. Doktor, të flasim pak për investimin. Me gjas është një investim me teknologjinë më të fundit sa i përket mjekësisë. Të gjitha aparaturat, të gjitha mjetet që do të janë në këtë projekt janë të në fundit le themi edhe më të kushtueshme në këtë rast. Shikoni dhurata, investimi është afër 1 milion, dhe investimi është bërë. Duhet të kemi pak kuptim në oratorinë se si flasim. Do të bëj, është e ardhmja, është bërë, është e kaluar. Është tani, është kryer. Mjekët janë këtu. Mirë, gjithmonë e kisha atë idenë që duhet të filloj, kisha atë idenë që Kjo është gati me startu. Po. Thjesht leja është që ose në stadion fishklima e referit filloj loja e ka Ministri Shëndetësisë. Qeveria jonë, Kryeministri Albin Kurti, mirë po nuk i kanë fillu ende ndeshjen. E për ata arsye, aparatura është këtu, afër 1 milion. Aparatura është më moderne e teknikës fundit gjermane, e sjell nga Gjermania, është prezent në spital, është krejt infrastruktura ndërtimore është renovu, është bërë krejt e re, domthonë gjitha ato janë këtu. Ekonomia e Kosovës me atë milionin që e kam dërguar këtu ka qarkullu, domthonë është diçka që preket, që shihet. Profesorët janë këtu. Nuk është që po folim diçka do të bëhet, është e ardhmja, është bërë, është e kalumja dhe tanishmja. Na do fillojmë punojmë, po lejona ne të fillojmë punojmë, lejona për të mirët aty në pacientë, aty në fëmijëve që dita ditës konfrontohen me vdekjen, presin të shpëtohen. Po është turp, është tragjedi, jo unë si mjek, po edhe qeveritarët edhe gjithë që ne ta pengojmë këtë projekt që mos operohen fëmijët tanë, dhe ta ne kanë filluar edhe në Sistin të shkojnë të një kardiokirurgji Pediatrik Macedon. E patëm rastin e Zhan Mitrevi që çka është bërë me ato pacientët tonë që nuk janë lejuar autopsia në fund të bëhet. Edhe kështu që ne vazhdojmë të njëjtën rrugë. Kur do të mësohemi, mjekësia kosovare nuk është mjekësie pas luftës. Kanë kaluar 23 vjet. Ne duhet të shkojmë në mjekësinë bashkëkohore, evropiane, botërore. Nesër e kemi seminarin ku do t'i prezantojmë të arriturat e mjekësisë bashkëkohore, si në kardiokirurgji pediatrike, kardiokirurgji për të rritur, edhe në onkologji dhe neurokirurgji, me mjek italian dhe profesor italian, në ora 12:30 deri në 15 në Hotel Internacional në Prishtinë, SPA. Mirë po, fakti që ne nuk po duam disi të hecim, të punojmë, është diçka shumë jo e kapshme për mendjen e një personi normal në Kosovë, ose neve në diasporë. Pyetjen e radhës ja kam drejtuar edhe Angjelikës, po edhe doktor Gjëmbale që ka qenë para një jave këtu në emision. A mendon që rëndësia e këtij projekti nuk është kuptuar sa duhet, ose të paktën po e neglizhojnë, le të themi, nga Ministria e Shëndetësisë, ose më shumë, më gjatë, më larg le të shkojmë nga qeveria? Mua më takon ta shpjegoj çështjen e problemit, ta shpjegojnë çështjen e projektit, ndihmën edhe çka duhet të realizuar me këtë projekt. I takon të tjerëve, a duhen ta kuptojnë, a nuk duhen ta kuptojnë. Mu po më duket që nuk duan ta kuptojnë. Edhe është çështja xhelozia jonë e patologjike, që edhe të kolegët, se profesori Latifi është koleg, është mjek, ekziston që pse tjetri ta bëjë jo une, këto duhet ta lëmë, ne duhet hesim përpara, nuk bën me këtë mentalitet. Ajo është i specializuar dhe i edukuar në Amerikë, nuk bën me këtë mentalitet të funksionojë edhe më tutje Kosova. Ne duhet ikum. Ne kemi investuar, e kemi bërë, nuk është do ta bëjmë. Kjo është e ardhmja. A do të shkojmë në nesër në mars, ajo nuk është relevante, mirë po unë kam bërë këtë punë. Për atë arsye nuk jam ai që e kam ndruar mendimin, unë e vazhdoj këtë dhe do e vazhdoj deri në fund, derisa të realizohet, derisa të shoh që pacientët tonë operohen në Prishtinë, në Medical Center ku kemi edhe ne katin e dytë, që është me moderne, me ISO 5 standarde, me aparaturë më moderne bashkëkohore, me profesor eminent, që këta t'ja u japin njohuritë e tyre mjekëve tonë të ri. Janë 2000 kardiokirurgë që janë të interesuar për të specializuar, kanë bërë kërkesë që në 19 prill kanë dërzuar kërkesën në SHKUK që të vinë të ne në orar të plot, të mbesin në SHKUK me orar të redukuar, të mbajmë kujdesari se vetëm 7 janë, një kujdesari një javë të marrin edhe nga ne, por nuk i lejohet.
që 19 prill sot jem me 20 korrik, nuk kanë asnjë përgjigje, qoftë edhe negative. Kjo është ajo që ne mua mbërngos, kjo është ajo që neglizhenca e kolegëve është shumë e madhe. Pse nuk hesim më kohën, pse nuk hesim për pacientin. Ne kemi dhënë betimin e Hipokratit të ndihmojmë pacientit, pa dallim feje, nacionaliteti, gjitha atyne. Mirë po të ndihmohet, kjo po neglizhohet, kjo nuk po donë të realizohet, kjo me bërngos më shumë. Flasim pak edhe për pjesën e financave. Me gjas, jo me gjas, po është fakt që shteti Kosovës i ndonë rreth 30.000 euro për një pacient i cili ka nevojë shërim jashtë shtetit. Në këtë rast, në bazë të Angjelikës dhe në bazë të shpjegimit që ajo ka bërë për ne, trajtimi në këtë spitalin e juaj do të bëhet më pak se për gjysmë. Jo, do të bëhet për gjysmë pikë saj shumë, për gjysmë. Po, rreth asaj, rreth asaj shumë. 30.000, 50.000, edhe në kohë se është 100.000 një operacion kushton jashtë, të ne është 50.000, çdo gjë 50% më lirë, 50% për gjysmë. Mirë po, nuk është kjo vetëm e vetmja. Thash pare traumatizimi i prindve dhe i fëmijëve, thash tjetrën epiteti. Edhe udhëtimet janë këtu, sepse me gjas ka tretman edhe pas që duhet për cilë gjendja pacientit në bas të operacionit. Tek reparti ynë i kardiokirurgjisë pediatrike do t'jetë prezent permanent kardiokirurg italian, pediatrik italian. I kemi 2 ekipe, çdo 3 muaj do të ndrohen, do të jetë 350, 24 orë do të ketë kujdes. Jo vetëm operim, po dhe post-operativ kujdes. Se mas shumë të komplikacionet lindin pas-operative. Ekzistojnë gift for life, që vinë 2 herë në vit edhe operojnë fëmijët tonë. 4 deri në 5 fëmijë. Ne po janë 170 duke pritur. Me 4 dhe 5 nuk kryet ajo listë kur. Edhe plus lista shtohet se lindin gjithë një me të meta në zemër fëmijët, për fatë kesh në Kosovë. Vitin e kaluar me 23 korrike kemë bërë prezantimin e projektit tonë. Erdhi një prind i ri që ju kishte lind fëmijë në neonatologji në pediatrik tonë në Prishtinë, edhe na kanë dërguar te mjekët italian, lutem operojnë në fëmijë. Unë thash të gatshëm jemi, që ku kemi objektin, të gatshëm jemi krejt, me po leje nuk e kemi dhe nuk guxojmë. Thira Valbon Krasniqi nuk konsultum telefon, jo tha ligji nuk na lejon edhe u kurrë. A ka vdekë ai fëmia, nuk e di mo. Unë kam thirrjet prindve ende që më thrasin doktor Agati, edhe dikur dhe ata po mërziten. Është turp, është zdiç them, është një lloj krimi që mos lejohet ky projekt që të realizohet edhe fëmijët tanë të operohen në Kosovë. Është një fatkeqësi. Mirë, doctor, tell me about the complexity of the team who is going to work in the clinic. Well, it is obvious that the operation to fix the heart, some of them at least, can be very complex. So the team has to be a multi-institutional team. So you need cardiosurgeons, you need a cardiologist for the diagnosis, and the cardiologists play a very important role because are the one with the echocardiography are detecting the defects of the heart. So once they have a diagnosis, this has to be discussed with the cardiosurgeon and plan the operation. Once the operation is planned and the child goes into the operating room, it is obvious that the team is very complex. You need an anesthesiologist, you need a nursing personnel, and you need a perfusionist. You were showing before the heart and lung machine. Heart and lung machine is essential to do most of the operation, particularly when the defect is inside the heart. So you need to stop the heart, and in order to do that, you need to make the patient surviving. So there is a machine that pumps the blood and at the same time will oxygenate the blood. So heart and lung machine. And that machine, it is important when we need to stop the heart, as I said, go inside the heart and fix the problem. Once the problem is fixed, it is obvious the heart and lung machine is disconnected and the heart will start again to pump in a proper manner. From that time, the child needs to be watched very closely because particularly the small children can be unexpected events. So we need to neutralize those unexpected events. So you need a very specialized team to follow those patients in a few hours or first a few days soon after the operation. And those are called intensivists. So there are special anesthesiologists and the cardiologists who are dedicated to follow up the children in the early post-operative period. Once the patient is transferred to the wards and then goes home, the patient is fine. But the risk is not at the operation,
the risk is in the early post-operative period. So the child needs to be watched very closely with special devices, etc. So it is a very complex team that needs to be built. And we are hoping really, and we want to integrate the Italian team with the Kosovarian team. There are beautiful people here ready to start. And my aim, particularly at my age, is try to teach to the Kosovarian all I have achieved in the last 40 years that I've been working with the children with the congenital heart disease. I really wish to do that, and we are willing to achieve this goal of starting a program with the congenital heart to fix children with the heart problems in Kosovo. And hopefully other children will come from the surrounding countries as well. So to create here an area for treating children in Kosovo and in the surrounding country in the Balkans. That's our aim. It's not too ambitious. Yeah, exactly. Doktor, pyetja e radhës, ndoshta mund t'i drejtohem edhe doktorit, për në këtë rast po drejtohem ty, me qenë se me sa kam informacione, rreth 11 vite ambasada italiane investon në këtë drejtim, po që në fakt nuk është realizuar sa i përket projektit kardiokirurgjik pediatrik. Është fakt që ambasada italiane edhe mjekët italian e kanë formu kardiokirurgjin për të rritur në QKUK. Dhe që 11 vite tentojnë që të zhvillojnë edhe kardiokirurgjin pediatrike. Mirë po, me vetë faktin se pediatrikja është speciale, është më specifike dhe donë ekspert shumë të specializuar të fushës, të cilët edhe në përëndim nuk janë të shumë, se edhe në Itali nuk janë të shumë të kardiokirurgët pediatrik. Mirë po, si rasti profesor Stellinit që ka literaturë për kardiokirurgji pediatrike, që është i specializuar në Harvard dhe është pioneri kardiokirurgjisë pediatrike në Evropë, që mos t'i lejohet këtij që ta ushtroj këtë profesion dhe t'i mësoj mjekët tanë të ri që specializohen në këtë asi, nuk di që t'i them kësaj. Është diçka absurde, mendja e shëndosh, mendja normale njeriut nuk mund ta akceptoj, nuk mund ta pranoj. Për atë arsye është fat që këta janë të gatshëm të vinë, edhe që një vjetë e gjysë edhe të këta dikur mund të humbë durimi, me po ne presim, edhe humbë durimi se secili nuk mund një fëmijë, një pacient i Kosovës më dhip ma shumë se sa kryeministrit ose ministrit shëndetësisë ose secili tjetër, se si jam unë ma shqiptar ma i mirë ose ma i ma saj tjetër. Me po të nadhimet njëjtë edhe të hesim për para të punun, jo vetëm flasim, do të bëj këtë është e ardhmja dhe herë po potencioj. Ministri shëndetësisë pas ka thënë dje që 8 muaj s'kum bë asnjë gabim, le të ma zgjojnë një gabim në një televizion. Unë ta pyes ministrin ku me gjetë gabimin ku nuk punohet. Qofse punohet bëhet gabim, unë punoj bëj gabime, normal që bëj gabime, por nga ato gabime mësohem, i përmirësoj dhe vazhdoj tutje. Edhe e ftoj ndoshta edhe ministrin debat televiziv që të bëjmë kush ka bërë më shumë për Kosovën, shëndetësinë e Kosovës, ky që po investon, ky kolegu nga Zvicra apo kolegu që është ministër dhe flet do të bëjmë këtë, do të bëjmë këtë. Kur bëhen 14 qendra specialistike në asin Kosovë, kur në Kosovë hyn ujë në podrumet e onkologjisë, pacienti duhet blej infuzionin për të marrë me QKUK, ne plot gojen kem bë këto, jo. Realiteti është diçka tjetër. Nuk bën ne ta shohim realitetin në Kosovë me syza hollywoodiane, nuk bën. Se syzat hollywoodiane në qesin dikun tjetër, apo na jem të jetu në Kosovë. Ti ndihmojmë pacientit, hesim përpara, ti lojmë oratorit. Bukur, po shpresoj edhe një herë që ta ndëgjojnë ata të duhurit edhe. Në herët më thatë, është vullneti. Kur nuk e ka vullnetin, ajo nuk dëgjon, fol çka dush. Nuk ka derë që nuk kum trokit që në vjetë të gjysë. Pe Ministrisë Punëve të Jashtme dhe Diasporës, te ndërmarrësisë dhe tregtisë, te e bujqësisë, s'ka njeri që s'kom kontaktu gjithë, po në qovë se thomun ma shumë se 2 herë po thonë mos kiti interes për kësajnë. Askush nuk ka interes, askush nuk është i korruptuar në këtë mes. I kem profesorët, sikur, e bëj krahasim, sikur t'i bim Kosovë Lionel Mesin, lojtarin më të mirë, futbollistin më të mirë, edhe Cristiano Ronaldo të luajnë për kombëtarin Kosovës. Këta i thonë jo, duhet me prit, si një kurkon, ju në rezervë, se na i kem lojtarët më të mirë. Do ta marr guximin me e bo një pyetje që ndoshta nuk më lejohet me po, po unë po e gjithsesi. Jemi mësuar që me qenë se e përmende korrupsionin, jemi mësuar të ndëgjojmë shumë raste. A ka në këtë rast ndonjë kërkesë nga dikush që s'ka nevojë ndoshta me ja përmend emrin, që kanë kërkuar ndonjë shumë parave për me ju dhënë lejen kundrejt projektit? Shikoni, nuk një shokë imi më thanë një herë para disa viteve krimi i organizuar. Si mund ta zbulojmë na krimin e organizuar kur është i organizuar? As mund të zbulojmë, s'mund. Mirë po,
nuk e lejon ligji, nuk bëhet kjo, nuk bëhet kështu, ky ozim administrativ vlen e ky nuk vlen, edhe pse është ende në fuqi, janë gjithnjë shenja që ka diçka që pengon. Amo drejt nuk mund të më thotë kërkush vallai duhet të euro për këtë projekt. Sa atëherë muaj do ndonësoj dhe ajo shkon burg. Mirë po, në mënyrë indirekte janë këto ato që janë indikacione tjetër nuk ka, tjetër nuk ka. Po, e vërtet. Mirë, të kthehem edhe një herë. My last question would be the importance of Italian experts in the development of this project, according to your expertise. Well, this project is extremely important. And as I said before, the aim is not only to come here to save the children, but to start a program for treating children with a congenital heart disease. And it is obvious in the beginning has to be a sort of a hybrid program, as we say, so made by Italian and Kosovarian. But I'm sure that very soon the Kosovarian can be totally independent. It is obvious the economical situation in this country is growing considerably. It is unacceptable that children with a heart disease will die in Kosovo in 2022. We need all to do something for that, and we are ready to start. Though it is important that just to sort it out all the bureaucracy, and the hospital is there, it's beautiful, and the people are ready, the Kosovarian are ready, the Italian are ready, so all the mixture is ready to do it. We gotta do it. We gotta start very soon. It was nice to meet you, and thank you for being here. My last question would be for Dr. Besnik, and it was a pleasure again for you to be here. Thank you. Doktor, pyetja ime fundit, më mirë ndoshta do të thëja mesazhi juaj për fund për veshin e shurdhur, edhe pse jo edhe për publikun që ndoshta një të afërm shumë të shpejt ky projekt të realizohet. Çiko Dorata, unë para se të vite ju isha në TV-n në emision direkt. Isha në shumë televizione që thatu sa ja vlen këtu. Rezultati është zero. Ma shumë do isha i kënaqur po të intervistohesha nga televizionet që u kryi operacioni i parë i suksesshëm me një fëmijë pediatrik nga profesorët italian, nga kardiokirurgjit italian. Profesor Giovanni Stellin e kemi këtu prezent, është autori shumë librave të kardiokirurgjisë pediatrike dhe kardiokirurgjisë për të rritur. Mjekët tanë, kosovar, mësojnë nga librat e tij. Ne këti mos i lejojmë që këtë fillon me na dhënë eksperiencën e tij mjekëve tonë, edhe mas 5 vjetëve këta mjekë që subspecializohen tek ne, edhe në Padova dhe në San Donato, të kthehen në ÇKUK dhe ta bëjnë në ÇKUK kardiokirurgjinë pediatrike publike që 11 vjet nuk u ka realizohet, ku ka këtu diçka të keqe, ku ka diçka edhe më të mirë. Mirë po, të thuhet që ne nuk jemi, ne kemi investuar, është krye e punë, po presim që me fillu, edhe do të bëjmë diçka tjetër, është diçka ardhme, ajo është ka dallim sikur nata me ditën. Për atë arsye është mburrje që profesor Giovanni Stellin është këtu, është kaq entuziast që të filloj, edhe është ende vital që të operoj, edhe ta jap dijen e vet mjekëve të antri. Ne si Italian Medical Group, kjo është kompania imja që është regjistruar në Kosovë, i kemi çu në specializim edhe anesteziologun dr. Alban Gjolbalaj në Padova, edhe anestezistin resmi kryeziu në Padova që të specializohen, subspecializohen për kardiokirurgji pediatrike, saltë operacionit që dinë që të kryet anestezioni si duhet. Edhe kem plan edhe 2 mjekë të arshëm që të vinë të ne të shkojnë në tutorship, në përvojë, në Padova, në San Donato Milani dhe kem marrëdhënie me ta. Kështu që në të ardhmen jo të shtëmia shkojnë në Istanbul, po shkojnë në Itali, ka perëndime të orientuar, ka Evropa, ka bazat e mjekësisë moderne. Që dhe ne Kosova që jemi Evropë, shkojmë ka bazat e mjekësisë moderne, ka mjekësia moderne, jo më me donacionet pas luftës, jo më me gift for life, 4 pacientë ato operohen edhe shkojnë mas një javë. Mas një javë mund pacienti me vdek, po ai personi është në Itali, është në Afrikë diku. Çfarë është rezultati? Asgjë. Ishte kënaqësi me pas në studio, po shpresoj që sa më shpejt ky projekt të vijë në jetë, le të themi të filloni që fëmijët tanë të mos vuajnë, edhe pse jo të shpëtojnë jetë. It was nice to meet you again. It was a pleasure for me to have you here, and thank you very much for your hard work. Thank you very much. It was my pleasure to be here. Thank you. Shumë faleminderit Dorata, ishte kënaqësi që të bisedojmë për projektin tonë edhe për problemet që po na hasën në këtë projekt, në realizimin e problemit. Vërtet. Mirë, shikues dashur, po shpresoj që keni kaluar mirë gjatë bisedës në vazhdim dhe keni kuptuar pak më shumë rëndësinë e këtij projekti. Tani e bëjmë një shkëputje shkurt publicitare dhe kthehemi pas pak në studio.